Një dit para se të filloj faza qërtuese për qytetarët që qarkullojnë në Kosovë me targat ilegale serbe, Ministria Punëve të Brendshme shpalosi edhe njëherë vendimin e së premtës. Atyri theksohet se nga data 21 nëntor deri me datë 21 janar të vitit të ardhshëm, për të gjithë pronarët e mjetëve që qarkullojnë në territorin e Republikës së Kosovës, me këto lloje të targave do të shqiptohet gjob në lartësi prej 150 euro. E si do të duket flet qortimi që shqiptohet nga 1 nëntori, ka treguar policia e Kosovës në faqen e tyre zyrtare në Facebook. Njohësi i sigurisë Drizan Shala shprehet skeptik në zbatueshmërinë e vendimit të ri të qeverisë për targat. Cilë policë duhet të zbatojnë këtë vendim, sepse ne dimi se në pjesën veriore kemi policë të janë të komunitetit serbë dhe qështë është treguar praktika, deri më tani nuk është që kanë treguar gatishmëri për të zbatuar vendimet e Republikës së Kosovës në atë pjesë, pra policë nga Prishtina nuk mund të dërgojmë të zbatojnë këtë vendim në atë pjesë. Ndërsa si pas njohësit të çështjeve politike Albinot Maloku, faktori ndërkombëtar edhe kësaj here favorizoi Serbinë, duke i bërë presion Kosovës për shtyjerje të afatit. Faktori ndërkombëtar, konkretisht Bashkimi Evropian si ndërmjetësues, nuk është duke bën korrekt punën e vet në raport me palët, për arsye se presionin po e drejton ndaj Kosovës, në anën tjetër prej Serbisë, kërkesat janë shumë më të vogla se presioni shumë më i vogël. Të premtën në mbledhjen e qeverisë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ndryshoi vendimin për çështjen e targave ilegale. Kurti deklaroi se në këtë mënyrë treguan vendosshmëri për ruajtjen e paqes dhe sigurisë në vend, të cilën e quajti edhe si breng të partnerëve ndërkombëtar, ndonëse këta të fundit u shprehën të zhgënjur me afatin e përcaktuar prej 6 muajsh.